Faleminderit. Fjalën e merë zoti Tahiri, por përpara më pa zoti Kokdimave që janë përmend emrat, por përpara më falë zoti Tahiri, vetëm një minutë, me qenë se u ngrit një shqetësim ose u përsërit një kërkesë tu nga deputeti zoti Berisha, por edhe nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike zoti Paloka, lidhur me një kërkesë të bërë më parë nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha, përsa i takon dorëheqjes sime për një shkrim të bërë në një agjenci lajmesh, e cila i referohet një kompanije të kontraktuar nga qeveria aktuale, e cila është edhe baza kryesore e të besuarit të pretendimeve dhe të spekullimeve dhe manipulimeve në atë shkrim. Kam vetëm i detyrim të thjeshtë, së pari i bëj të qartë opozitës se do vazhdoj ta respektoj kërkesën e tyre për dorëheqjen time dhe do të kenë kohë edhe 2 vjet për ta kërkuar këtë dorëheqje nga detyra e kryetarit të parlamentit. Së dyti, lidhur me faktin që kjo kompani është e kontraktuar nga qeveria aktuale dhe për këtë arsye pretendimet e bazuara mbi raportin e saj janë të besueshme, kisha një pyetje në rast se zoti Said Dollapi është antar i Asamblesë Partisë Socialiste apo i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, sepse këtu përpara kam një engagement letter and fee agreement midis Clifford Chance, pra kjo kompani, që është kontraktuar nga Qezi dhe Qez Shpërndarjes, e firmosur në 1 korrik 2013, pra kur kryeministër ishte i nderuari deputeti Sali Berisha, cila është firmosur pra në Myni, në 1 korrik nga Tim Schreiber për Clifford Chance dhe nga zoti Said Dollapi për Qezi. Por në rast se nuk e kujtojnë këtë kompani, mund të pyesin ish ministrin e Financave, sepse kjo kompani ka qenë kliente e kësaj qeverie dhe për shumë kontrata të tjera me Ministrinë e Financave dhe kjo është i çështje e tyre. Njëkohësisht duhet t'ju informoj se kompania në fjalë ka bërë një sqarim ndjenin time që nuk përmendet emri i zotit Ilir Meta. Njëkohësisht mund t'ju bëj ditur se Shqipëria ka patur shumë ish kryeministra, të cilët unë nuk dëshiroj t'i marrë në përgojë, sikurse i pjesë e juaja më merr në përgojë mua dhe më paragjykon, dhe kjo është e drejta juaj, përsëri e respektoj këtë gjë, dhe nuk e përjashtoj që dikush apo në një afërmëti dhe mund të ketë përfituar nga çështje të tilla, por e përjashtoj në mënyrë kategorike që i person implikuar të jetë ish kryeministri Ilir Meta dhe këtë ua them me bindje të plotë. Njëkohësisht dua t'ju them se të gjithë e dinë se kush e ka emëruar Eren, kush e kontrollonte Eren dhe nëse ka dokumenta të cilat provojnë se ministra të asaj kohe apo dhe më pas kanë kërkuar të favorizohet Qezi në dëm të keshit, ju siguroj që përsëri nuk mund të ishte dhe nuk mund të jetë Ilir Meta. Megjithatë, ju keni drejtën tuaj, por ua përmenda këtë çështjen e kompanisë Clifford Chance vetëm për një arsye, meqense i besoni kaq shumë raportit të saj, pra nuk është e panjohur për ju dhe për funksionarët tuaj, është kompani e njohur, ju mund t'i drejtoheni në rast se besoni vërtet që ajo ka paraqitur fakte të cilat implikojnë ish kryeministrin Ilir Meta dhe nuk ka asnjë arsye pse ju këto të mos i çoni në prokurori dhe prokuroria të nisë një proces shembullor për këtë çështje për Ilir Metën apo për çdo ish kryeministër apo ish ministër apo politikan që ka qenë i përfshirë. Tere fjalën e ka zoti Tahiri.